Lajmi se katedrala Notre Dame në Paris, mbulua nga flakët, pushtoi të gjithë mediat në mbarbotën gjatë dy ditëve të fundit. Për të keqardhjes, duke kthyer syt nga trashëgimia kulturore e vendit ton, vëmë re se në rastin më të mirë, ajo është mbuluar nga arresa. Pakujdesia dhe indiferenca kanë bërë që të dëmtohen disa nga monumentet më të rëndësishëm kulturor në vend. Ndaj, do të ishte me vend, sot për mikrofonin ton poeti Agim Bajrami, që të rritej shkalla e ndërgjegjshmërisë intelektuale ndaj pasurisë kombëtare. Ky lloj aktivizimi intelektual i njerëzve tan do të ishte edhe për sa i përket mbrojtjes së vlerave kulturore dhe artistike në Shqipëri, të cilat për fat keq për këtë 30 vjeçar janë lënë në dorë të fatit, për të mos thënë që po dëmtohen dhe me dashje. Janë dhjetra e dhjetra vepra kisha që vidhen dhe rënohen për ditë, janë gjetje arkeologjike të cilat fatkesisht njerëz të veçantë po i mbulojnë dhe po i futin në fund të dheut, dhe për këtë askush nuk shqetësohet. Qyteti i Durrësit është një shembull tipik i shkatrimit të vlerave kulturore që shekujt i kanë ruajtur me fanatizëm. Thonë se kudo të gërmosh në qytetin bregdetar, nxjerrin kryet gjurmët e antikitetit, të cilat të kredhin thellë në historinë e tij. Gjurmë që sot po shuhen, po zhduken, po shpërbohen, jo nga koha, por nga pushtuesit modern prej betoni, që po shkatrojnë çdo vlerë të tij. Durrësi është quajtur nga historianët botërorë si tavernë e Adriatikut, Durrësi i muzeut të famshëm arkeologjik i amfiteatrit të mrekullueshëm, një amfiteatr i cili është i dyti në për sa i përket madhësisë dhe vlerave të tij. Natyrisht është një qytet që noton mbi histori, është një qytet ndaj cilit nuk është treguar kujdes, është një qytet i cili çdo ditë po humb pjesë të vetdijes si historike nga dhe ne akoma nuk po ndërgjegjsohemi. Thonia e Victor Hugo-it, babai i romantizmit, se katedrale nuk do ta shkatërroj koha për njerëzit, do të ishte e duhura edhe për Durrësin, që flen mbi rënoja antike, por frymon mbi beton.